Te Romakëve kapitulli 6, vargu 12, lexojmë: Le të mos mbretëroj pra mëkati në trupin tuaj të vdekshëm, që t'i bindeni atij në epshet e veta. I gjithë ky kapitull i Romakëve 6 flet për luftën që kemi në trup në mëkatin. Dhe Pali fillon këtë kapitull duke thënë se përderisa ne u pagëzuam në Jezu Krishtin, pra vdiqëm ndaj natyrës tonë mëkatore, ndaj njeriu ton të vjetër, atëherë duhet të ndjekim atë në shenjtëri ashtu siç na e kërkon ai. Dhe për këtë arsye erdhi Jezusi në këtë botë, erdhi për të na shtiruar nga mëkati në mënyrë që ne që ishim sklavë të mëkatit të ndjekim atë në drejtësi dhe në shenjtëri. Dhe këtë e bëjmë vetëm kur rilindim me të vërtetë dhe kemi etit dhe dëshirë të madhe për Perëndinë tonë.